Dy pyetje shpejt. Sa do të paguaja diçka kur do vija. Kush e tha një herë? E tregon direkt, e tregon. Sa hyra? E gjitha Hygertën një herë këtu. Dashuri, dashuri, dashuri. E kom di që ke me kthye. Da? E kom di që ke me kthye. Edhe unë e dija që të kthehesha prapë, po kapi pak ai dufi. Ça më bëm? Rikthehet Alba në shtëpi, shumë keq për Benitën, mendoj që ka me vazhdu ndikimi negativ për to dhe shumë keq për Benitën, sido që t'jetë. Po du me dalë te pyetja e dytë, kushdo që e ka kqyr, mundi me shku me kqyr me kthy për mrapa, i thot Hygerta dhe kjo bravo për Hygertën, a t'ju le pak vetëm këtu? Është më çudit Hygerta, nuk është Nuk i thot sanat gabimisht, nuk i thot pahiri, osht më çudit edhe po kom fillu mi besu asaj na që thanë Prime që jom ty ble një herë dhe vjen momenti i lojës. A prisni një aktivizim të Hygertës që ky kungji sonte ke fenomenal.